se ligji, është një ligj gjithmonë shumë kohë përpara, domethënë i penalizon ata që ishin bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit. Edhe si i tillë, nëse ti ke qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit, nuk mund të punosh në më e larta hierarki deri te zyra e shtetit, në disa kategori. Atëherë lind pyetja, ku e kanë marrë, pra ku e merrshin materialin lëndën e parë për me thënë që ti je informator? Në Ministrinë e Punëve të Brendshme dikur, tash te autoriteti për informim mi dosje dhe ish sigurimit të shtetit, janë kartelat, që quhen kartela e bashkëpunëtorëve. Nëse oficeri i sigurimit kam rrit me të bindë me forcë apo pa forcë. Janë të përcaktuara këto? Jo. Jo. Atëherë. Sepse shumë kush mund tjetë edhe detyruar në ato kohë për shkak edhe të rrethanave ose ndoshta edhe presione. Po sqaroj. Atë cila ishte ja filozofia mrapakuindave. Mrapakuindë filozofia ishte se socializmi shqiptar ka shumë armiq. Edhe ne do të zbulojmë kush janë. Të që sigurimi i shtetit, në bazë, në atë esencë, në tharmin e saj, kishte katër parime, katër shtylla. Shtylla parë ishte identifikimi, kush janë armiqt. E dyta është hetimi, pra, me atë zjarë aktivitetin. E treta është dënimi, dhe katërta vite nënshtrimi, ti armikun tanë dhe bashkëpunëtorin tanë. Kishte një parim sovjetik i KGB-s. Atëherë, me që ka ardhë prej bashkimit sovjetik, janë apliku. Gjive që socializmi shqiptar este për parodit e nepte, të kishtë sukseset jashtë zakonshme, kishtë armit shumë, kishtë ke armit që ka sukseset artë po, bashkëpunëtor, sa ma te për marrë vesh që ka mendojnë, parështu se artë e shqe fush që i përhap mikrobe. Ate në bujtësim, lekturi, kena sukseset shumë, po do të kena patjetë armit që atër bani bashkëpunëtor me gjithë kush janë armit të këtyne. Atëherë partia është një vetë që ka dashurinë e madhe popullit për të popull. Patjetër do të kenë armiq të partisë. Atëherë bani bashkëpunëtor që gjejmë kush janë armiqtë e partisë. Kjo që ofrohet e plani armiqve, ofrohet edhe plani bashkëpunëtorëve. Kjo që bashkëpunëtorët ishin me dy forma, o vullnetarisht, që u quhte me bazë patriotike, do të thonë don partinë, don vendin, don socializmin, atë ti pranon ofertën që të bën oficeri i sigurimit. Ose ti, nëse nuk pranon, u përdor të lunë, tërtur, verbale, u përdor të theshin, lamë, bishin, grushtat, jasin për tokë, mloshin, gjak, u do të pranosh, o s'ka. E që, o me njënën, o me tjetërën, a i ta mërë të ty aprobimin. Kur të mërë të aprobimin, të hapti i kartel, edhe thote, filani, ka linë në filan vend me datën, ka që banën të me ketë profesion, me ka që shkollë, pranon pseudonimin, u rekrutu me datën ka që nga oficeri sigurimit në ketë vend. Në këtë fabrikë, në këtë reparto shtarak, në këtë kështu, dhe ishte kartela që të shëshnote. Kjo kartel shkote dhe të ququte dega nëmër 4. Dega nëmër 4 ishte dega dokumentacionit Ministrisë së Punëve të Brendshme, dhe më thanë në arkivin e sigurimit të shtetit. Në këtë deg nëmër 4, që janë këndë dikur, përveç këtyne kartelave, sigurimi i shtetit, mërë të masa, për me pasë një regjistrë. Pra, nëse ke një kartel këtu, emri jëtë dhe t'jë në regjistër. Regjistër u qute regjistëri operativ i agenturës. Sa kartela ke këtu, aq emna janë këtu. Këtu emnët janë me alfabetik, me rënë alfabetik A-ja, B-ja, C-ja, që deri në fond janë 168.000. Kjo kartela këtu ka dhe njëmër, e ka 4.700, 5.000, këtë 5.000 ka që dhëtë ishte këtu. Që që ty nuk mundit për nëse ke kartelen, e ke regjisë. Regjisë jashtë i rritën kartelat të rritën rritëna. Atërë, që ka nëllë? Atë vetëm një, është vetëm emër mbi emër, apo ka edhe generalitetet të tjera? Kartele ka gjithë, jo, emër në babës, jo. Vetëm emër mbi emër, ditlindje. Ku banën profesioni, ku punën aktualisht, a je martu me je beqar, edhe kush të rekrutoj oficeri. Faqa tjetër mëra, pas e kishtë dy faqe kartela. Faqet e të mërë pa ka dëzën të cilin oficer ti i përket. Këtë dit të ka rekrutu filan oficer. Por nëse këj oficer të transferu, ka shku me detyr, a largu të mërë të oficerit tjetër. Atër, nëse ti ke lviz një rrëth, ke shku nga Korça, ke marrë ke shku në Lorë me punë, dosja, nëse ty, atër po flasim për dosjet, atër kartela, mete,
ndegën e punët mençme, një kopje kartels ishte të degën numër 4 e ministrit mençme, një kopje e emritën është I rritën në regjistën e evidencë operativet agenturës, atë dosja jote që ishte dy fishe, dosja personale, që të do të bashkë autobiografin. Mm-hmm. Unë filani kam linë, tu kam punu këtu, vaj këtu aktualishtu, kam kaqë njerëz antar partijet, më nëse jam kam pasë për e kun, më kam babën burgeret, në bashkë e biografi. Më ndaj më rapa, këtu u vete, që shkohet ke kry, që profesionit ke, ke ishte dosja personale. Kupaj. U hapte një dosje tjetë, ishte dosja punës, që të më hanë, ke ke gjurë mu, edhe që farë informacionit ke fut këto. Pra pas ka disa dosje... Shtë një shkenca, ja.